Greqia ndryshon vendimin për hapjen e kufive me Shqipërinë. Ministri grek i Turizmit ka deklaruar ditën e sotme se 7 pikat kufitare toksore greke do të hapen në datën 1 korrik dhe jo në 15 qershor për turistët, siç ishte deklaruar më parë. Ky vendim vlen për Ballkanin Perëndimor, ndërkohë që fluturimi që është planifikuar për datën 15 qershor, Tirana-Athinë nuk do të anullohet, pasi bllokimi është bërë vetëm për turistët. Personat që kanë lejë qëndrimi nuk bëjnë pjesë në këtë vendim. Ata do të lejohen.